materia dhe vetit e saj. Në natyrë ka trupa të shumtë dhe të lloj-llojshëm. Për shembull, ne do t'i përmendim disa sosh nga jeta jone përditshme, siç janë banka, karrigja, shkumsi, lapsi, libri, topi, vizoria, makina, e të tjera. Të gjithë këta trupa janë të ndërtuar nga materiale të ndryshme. Pra, lirisht mund të themi se gjithçka që na rrethon është e përbërë nga materia ose lënda. Në vitin 1687, shkencëtari anglez Isaac Newton ka theksuar se masa është veçori themelore e materjes. Materje është çdo gjë që ka masë dhe zë vend në hapësirë. Në natyrë, materja është në lëvizje të përhershme dhe gjatë lëvizjes ajo pëson ndryshime. Masë lëvizjes së materjes është energjia, e cila është e pandashme nga materja. Si rezultati këtyre lëvizjeve të materjes, ndodhin dukuritë dhe shëndrimet e materjes. Përveç termit materje, ne përdorim edhe termin lëndë, për shembull lëndë e fortë, lëndë e butë, lëndë e ëmbël, lëndë ngjitëse, lëndë metalike, lëndë e drurit, lëndë plastike, lëndë e qelçit, e tjera. Në natyrë zhvillohet një numër i madh i lëvizjeve të materjes, me që rast materja kalon prej një forme në formën tjetër. Për shembull, gjatë djegjes së shiritit të magnezit në ajër, bëhet shëndrimi i materjes në formë të dritës dhe nxehtësisë dhe formohet një pluhur i bardhë. Lirimi i dritës dhe i nxehtësisë janë dukuri, ndërsa formimi i pluhurit të bardhë është ndryshim i materjes. Tani, mund të themi se kimia hulumton lëndën prej të cilës janë të përbërë trupat. Format konkrete të materjes, të cilat kanë përbërje dhe veti të caktuara, quhen substanca. Substanca është pjesë themelore e materjes, prej të cilës përbëhen trupat fizik dhe çdo send që ka masë dhe zë vend në hapësirë. Trupat mund të jenë me madhësi mikroskopike dhe makroskopike, por për këto më gjërësisht do të mësoni në fizikë. Sot në natyrë janë të njohura disa milion substanca të ndryshme. Kimia jep përgjigje për shumë dukuri, si për shembull, përcakton përbërjen e natyrës dhe të trupave të saj, analizon mineralet dhe lëndët të ndryshme, ndihmon mjekësin në ruajtjen e shëndetit tonë, ndihmon bujkun për rritjen e rendimentit të prodhimeve bujqësore dhe për mbrojtjen e tyre nga dëmtuesit parazit, edukon të rinjtë për ruajtjen e mjedisit jetësor nga ndotja, jep të dhëna për njohjen e atdheut ton dhe botës për të mirat materialet që ka vendi ynë dhe bota. Të gjitha këto, kimia i arrin duke përdorur eksperimentet përkatësisht metodën e analizës dhe të sintezës. Për eksperimentet dhe laboratorin e kimis, ndiqni prezentimin e ardhshëm.